Menaxheri i Departamentit për Furnizime në fushën e prokurimit në Korporatën Energjetike të Kosovës, Emin Tmava, ka vazhduar dëshmi në rastin e njohur si 37 milionshi. Për keqpërdorim të kësaj shume, protagonist kryesor është i shefi i tij, Nagip Krasniqi. Duke folur për procedurat e prokurimit, prej të cilave burojnë dyshimet, dëshmitari tha se nuk ka pasur presion nga ish kryeshefi i Kekut. Në atë ku kam qenë menaxheri i departamentit dhe nuk i kam reportuar drejt për drejt zotit Nagip Krasniqi, mirë po bashkëpunimi ka qenë korrekt në kryimin e punëve të përditshme. Tmava deklaroi se në procedurën e prokurimit për rregullimin e kaldajës A5 nuk ka pasur kritere favorizuese dhe as dëme financiare. Avukati Krasniqit kërkoi sqarime për një takim me kryeshefin dhe Ymer Dragushën, ku sipas deklarimeve paraprake ishte përmendur mundësia e vazhdimit të procedurës nëse jepej një urdhër. Sipas procedurës së prokurimit nuk parashihet urdhër. Po flas nga ajo që kam dëgjuar dhe kam qenë në takim me zotin kryeshef dhe Ymer Dragushën, zyrtarin përgjithës të prokurimit. Kryeshefi ka kërkuar që të shiqohet mundësia për shkak të fateve që të vazhdohet me procedura për nënshkrim të kontratës, edhe pse komisioni ka rekomanduar penale. Zoti Ymer Dragusha aty takim ka thonë, unë muj me vazhdu vetëm nëse kam një kërkesë me shkrim nga ana jote apo ndonjë urdhër. Pyetje për dëshmitarin pati edhe i akuzuari Krasniqi. Ai kërkoi të di nëse bloku do të kishte mundësi të ristartohej deri në muajin prill 2023. Nëse nis procedurë e re, nuk s'ka pas shans nuk ka pas shans të kryhet me një prill. Pastaj dëshmoi edhe kolegu i tij, Mustafa Kavaja. Pyetjet ndaj tij u përqendruan kryesisht në historikun e aktivitetit të prokurimit, fushë në të cilën ai vazhdon të punojë. Në zyrën e prokurimit, çdo zyrtari i ndahet kërkesa me dokumentacion për të zhvilluar një aktivitet. Dhe një prej aktivitetet që cilat kam qenë i angazhuar është edhe ky aktivitet për të cilën po diskutojmë, ka qenë me procedurë të negociuar pa publikim, të cilën e kam zhvilluar sipas ligjit që e përcakton ecurinë e këtij aktiviteti. Ish kryeshefi i Kekut, Nagip Krasniqi, në një rast tjetër përballet me akuza për korrupsion në vlerë rreth 3 milion euro.